Shëndetje në zënës, shpresoj të jeni mirë, po fillojmë pa unë borkohë me temen prezentimi me gojë. Si fillim, duhet të kuptojmë qëfar është prezentimi, qëfar duhet të kemi parasysh për të bërë një prezentim të mirë, qëfar duhet të kemi parasysh për të kuptuar nga dëgjuesit, si mund të hartojmë një prezentim. Si fillim, qëfar është prezentimi? Prezentimi është një veprimtari paracitse të foluri që realizohet në përmjet një takimi ose një ceremonie në të cilën dikush tregon, përshkruan ose shpjegon diçka për një grup tjetër njerëzish. Për të bërë një prezentim të mirë, duhet të njohim mirë temen për të cilën do flasim, të kontrollojmë emocionet, të jemi të qartë për fushën për të cilën do të flasim dhe të përçëndrohemi për para se të flasim. Për të kuptuar nga dë gjuesit e prezentimit, duhet të kemi parasysh disa regula. Duhet të shqiptojmë qartë dhe me rritëm të caktuar fjalet. Të shprejim qartë konceptet, pra idet, faktet dhe argumentet, të përdorim termat të sakt dhe të përshtatshëm, si dhe të organizojmë fjalit në mënyrë të thjesht, të qartë dhe sa më korrekte. Por, si duhet të hartojmë pra, qëfar duhet të kemi parasysh të bëjmë hartimin e prezentimit? Prezentimi ka një hyrje, një problematik, një zhvedhim pra, edhe një mbëdhje. E dyta, organizimi i materialit për prezantim mund të bëhet në PowerPoint. Kur prezantojmë në PowerPoint, duhet të kemi parasysh disa regula. Mos përdordin fjalit të gjata. Fjalit mund të fillojnë me folje. Përdorni tabela, foto ose diagrame. Titujt duhet të jenë të dalueshëm në mënyrë që të bëhet dalimi pra, për qëfar teme jemi duke folur. Ati...